Kësha nisë me komentarit, s'për di ku ka hajrë këtu veç. Përbes nuk i dirë malë kusha ka nisë me komentarit. Teorikisht, ishtë dasht me konë LDK, janë kuptim që e ka një përforcim interesant. E si do të përkthejet kjo rrugës, tash kjo mbetet mu po. Që ka që? Po, mirë dhe tash për ndryshe nuk po që në alo asë një element e askush që me mujtë marrë në i përfundim që dikush ka fillu me komentarit. Tash, të LDK ishtë dasht me konë, po a do t'jetë të shojmë. Cilat jenë priktit tuja? Sa mundet me u përkthy kjo kome hajrit për LDK-n? Problem është a do të shkoj mblefi personal mu kriju mblef kolektiv. Filozofike për duket. Por no? Filozofike për Po duket. nuk ka filozofike, ose ka mblef, ose ish presidentja, me kryeministrin ose ish kryeministrin. Ta shajnë mlefa përkthejet në votët, a përkthejet mlef të elektorati, ajo është prapë që është i për mu po. Unë shpresoj që po nuk do të të kurgjë kjo iqë. Pytyqe, kur që janë nisi me komentarit? Po, i pari filloj zoti Kurti, Djen Gjakoveq, e bon edhe prezentimin e kandidatëve. E ka thy ligjin e zgjedhjeve. E ka thy, po. Me vetdijet plot, një kryeministër në detyrë. Njëjtën gjë, S'ka në një drejt me bo farë fushat. po e bën edhe Vjosa Osmani sot S'ka me po Lipjanin. fushat, s'ka bo të bime, s'ka pas prezentimet kandidatëve për deputet. Është hera e parë që thëhet nga partia në pushtet, ligji i zgjedhjeve fillon fushata në kohën kur nuk ka fushat zyrtare. Dhe kërkosh sa ka tërheq vrejtjen. Kështë zoja duhet për të. Kërkosh sa ka tërheq vrejtjen. A neve na dënum? Po mirja ka po. Masi mundet, mendoj që mirja ka po. Kjo ka ndodhur edhe me sa di edhe në zgjedhjet e kaluara të 10-torit, por megjithatë edhe Vjosa Osmani sot e bëri aty në Lipjana, e ka vazhduar me bodhën e kohës sa ka qenë edhe presidente në ato turet Të bimet mund falenderuese. taku me njerëz lejohet me hop fushatën, me i prezentu kandidatët, me post të bimet nëse cilën nuk lejohet. Mos bën paralelizmat e sa që në sakt vazhdo, po s'që në sakt takto. Nëse cilën foltore që ka dalë edhe Vjosa Osmani ka prezantu kandidat. Kjo është, ju keni po me amë, vazhdimisht. E ka prezantu edhe kolegë tonë edhe të tjerë, edhe listën e vetë edhe ato. Në 3 parë zgjedhje ka në 2 parë zgjedhjet e fundit e ka hap fushatën në Gjakov. Edhe dje e hapi fushatën në Gjakov, ndërkohë që fushata nuk është e hapur. Ndoshta